Pse kemi ardhur në këtë moment? Pse është e domosdoshme që të kemi një fakultet të ri të shkencave humane? Unë mendoj se dy janë arsyet kryesore. E para, shkencat humane kanë ngecur, ato nuk i japin më në mënyrë të mjaftueshme përgjigje problemeve që prodhon shoqëria, apo problemeve me cilat ballafaqohet shoqëria shqiptare. Prandaj është e domosdoshme që të krijohet një fakultet i shkencave humane, i misioni i tij kryesor do të jetë krijimi i inxhinierëve të shoqërisë. Ky fakultet, ne të paktën jo vetëm për këtë fakultet, sepse ne lançuam ditën e premte hapjen e dy fakulteteve të reja dhe reorganizimin e tre fakulteteve ekzistuese. Ne filluam sot një trajnim me personelin akademik, pra që përbëjnë në njësitë kryesore pra fakultetet. Por për të ardhur në këtë pikë, ne kemi më shumë se sa 2 vite që jemi nënshtruar një debati, po them një diskutimi të gjatë, të gjerë, të thellë, të nxehtë, pra për diskutuar programet e studimit, profilet e kështu me radhë. Është një fakultet pra i organizuar, që ka një bazament nga shkencat sociale dhe edukimit, por ka më 10 programe të reja, pra që nisen për herë të parë, janë plot 25 programe, të cilat do të strehohen në këtë fakultet, pra në fakultetin e shkencave humane, edukimit dhe arteve liberale. Që nga diplomat profesionale, 2 vjeçare, deri tek masteri ekzekutiv. Edhe kjo do jetë risi. Me hapjen e arteve, degën e artit muzikor, të arteve figurative dhe atit skenik, është një barre madhe. Është një barre madhe duke menduar sot kur bëjmë krahasimet se do mbaroj për muzikë, do mbaroj për aktor, do mbaroj për piktor, dhe gjëja e parë që pyesin studentët edhe ata që vinë në universitet, thonë, kur të mbaroj shkollën, ku do punoj? Ky është koncepti më i çuditshëm që këtë duhet t'ia heqim studentëve që mbarojnë për artin. Sepse ai, në qoftë se do të mbaroj mirë, do dal një muzikant i mirë, një aktor i mirë dhe një piktor i mirë, nuk ka nevojë të pyes se ku do punoj. Sepse ai e ka marrë me vete talentin, ka punën, ka mjetet e punës, edhe atëherë ai mund të punojë, është i lirë, mund të punojë kudo.